controlling the Rico Pastrich Jacques! Strike pritjet! Fantastic Aldo Teja! Strike us for poor! Strike through Gotica! Strike pritjet! Sërish Gëntian Selmani! Në shëroj ka të mund që të futë rimë të përtëve? Vje krosimi, Kastriqi me kokë, Recepi! Mjaft mirë ka rritur të i ndryshoj rrugën ati topi, Bekim Recepi! Kështë shumë e rësikshme, ajo goditje me kokë. Dajnë Shej, vjen krosimi, Shej me kokë, ndalën nga Len Sherri, qëfar pritje ka bërë? Qojmë tu goditja, fluturimi Zogovic! Rezikon shumë Fernando! Për balë Qirkos, Barboza merë vrull, goditje e ti, pret, Qirko! Topi që merë aty, Barboza dhe njerë, por është Teuta dashmoj që ka rritur të mënja noj pësimin e golit në përmjet një pritje fantastikit, Pano Qirko, nuk ka rritur të shfrydzonte, edhe Gabriel Barboza. Fantastic! Një tjetër e Pisani! Sa e përkeri!